Shoqata Hendiver ka protestuar sot para institucioneve lokale për mungesë të pjerinave të cilat edhe më tej po vështirësojnë qasjen e personave me aftësi ndryshe në për institucione. Ky aksion simbolik u zhvillua në kuadër të projektit Shërbim Diagnostikim dhe Intervenim në Grup përmes së cilës synohet të ngritet zëri për pamundësinë e qasjes në komunën e Ferizajt e Ngjashëm edhe në qendrën për punë sociale. Projekti quhet Shërbim Diagnostikim dhe Intervenim në Grup. Ky fushat sensibilizuese është bo me kërkesën e antarëve për shkak që mungesa infrastrukturës dhe qasjes lirë të personat që janë karroca edhe me mjetet e tjera ortopedike është tu ise e pa mundur. E, këto tri institucione, qendra për punë sociale, objektin e komunës edhe objektin e kryetarit komunës kena marrë për shkak se qasja direkt të shërbimet është tu ise e pa mundur, ose kanë shmonë paka shumë ato farpjerinat po nuk i plasojnë standarde për këtë arsye dhe përmes një X-i e kena shprehja çfarë indignatën e shqetësimin tonë. Kjo problematik për këtë komunitet është e kamoçme për të cilën janë të njoftuar edhe krerët e institucioneve të këtushme, por që për ndryshim të kësaj situate nuk është ndërmarr asgjë sipas Kelmendit. Kena pas rast edhe nëpërmjet takimeve që kena marrë mbrana shoqatës, të kohën i pranishëm edhe kryetari kabinetit Albion Sherifi, plus sokona një zyrtar të drejtorisë për shëndetësi. Po ashtu janë kontë njëftun edhe akter për ministrisë në atë kohën mirëqenjës sociale. E i kena diskutu gjitha këtu, kena marrë përëntime, po nuk ka pas në i farë qëmanë praktike kështu në teren për me zgjithë qëtë problem. Qëndresa Aliu, përdoruese e karrocës, thot se ka shumë të vështirë të dalë vetme për të kryer punë personale. Unë jam përdoruese e karrocës, na pe kemi shumë problem. Shumë pe kemi problem. Na do të me pasu kisha Aliu që me bodi që ka ma te i për rratë kësë qështje. Na kena shumë problemi, na kena nevojmi pasu rrugë që i shdo të mu kam për neve.